Zëdhënësi i policisë rajonale në Prizren Tokeri Shaqire Bytyqi njofton se më datën 29 tetor 2025, rreth orës 13:30 është raportuar se një person ka pësuar lëndime trupore pasi që ka rënë nga skilet e një ndërtise në ndërtim në lagjen Bajram Curi në Prizren. Viktima me inicialet FA, mashkull 34 vjeçar nga fshati Caravik i Malishevës, fillimisht është dërguar në emergjencën e spitalit rajonal të Prizrenit në gjendje të rëndë, por më vonë rreth orës 16:30 është njoftuar se ai ka vdekur në QKUK në Prishtinë. Në lidhje me rastin i dyshuari NB, pronari i kompanisë ndërtimore pas intervistimit me vendim të prokurorit të shtetit, është ndaluar për 40 tetor si i dyshuar për veprën penale, asgjësim, dëmtim apo heqje pajisjeve dhe rrezikim në vendin e punës. Policia në bashkëpunim të ngushtë me prokurorin e shtetit, inspektoratin e punës dhe njësitë kompetente hetimore po ndërmerr të gjitha veprimet e nevojshme për sqarimin e plotë rreth anëve të rastit.